عبد الله بن عمير رضي الله عنهما قال والله لو صمت النهار لا افطر لسهون ام باطر ديت رمضان ده نوك ابريشي وقمت الليل لا انام ده تشونا ناتن ده نوك فلين ده ياب مالين تم باندال هيج باستاي زتو نفدس ده نظام رنتيم نوك هم داشني داي اتيرة چي بني بدت الله چيكا ثوت مبا رمضان ديت نوك ابريشي Qon fali namaz natën, nuk flejnë. Dhe ja pasurin te me pëndal hiq. Thot dhe une njesër vdes dhe nuk kam në zamran time dashuri ndaj atyre që i bëjnë i badet Allahut. Nuk i dua ato që i bëjnë i badet Allahut. As që i urej ato të cilët i bëjnë ma katë Allahut, vëllahi, thot nuk kom sjell dobi as një sen mu. Nuk kom sjellin të dobi. Nëse zamra tonë nuk ka ndashnin dhe besimtarën dhe atyre që bëjnë ibadet Allahut, që edun Allahun, edun pejgamberin, edun dinin Allahut, falin namaz, bëjnë vepra të mira, nëse nuk i dojmë ato kështu ka thënë Abdullah bin Omeri, edhe ato të këshit që i bëjnë gjuna harame, nuk i urrejnë për gjunahin, edhe atëherë, thotë, nuk kom sjellin dobi këto vepra. Subhanallah.